Atëherë kjo temë është ajo që tregon se Albin Kurti mund me qenë i suksesshëm dhe se ky opinion tani ka fillu mu vetëdijesu se nuk shkohet me pralla përpara, po shkohet me projekte, shkohet me vizion. Në këtë drejtim, unë nuk di se a e kem situatën mirë. Se unë e di edhe në seancën e Bankës Botërore, unë çka kum fol me ata Bankës Botërore. Unë e di edhe Vatikani, Washingtoni, Brukseli, Bëshreti, çka po bojnë, e di. Po e di edhe një gjo, që qaq ka njerëz të meçëm shqiptarë. Pati konferencës në parë shqiptare që unë e organizova Pallati i Kongresit në Tiranë, e njeri mu emocionu me pa se sa njerëz të meçëm ka në botë, ndërsa na shqiptarët i largojmë. Tash në fjalën të Albin Kurti. A është ai Albin Kurti tash se s'mundet me ditë veç vetë gjithçka? Që mundet rreth vetit mi pas njerëz. Universiteti i Prishtinës që unë kam qenë aty prej fillimit të në fund, edhe të Tetovës, edhe Tiranës, edhe ka prodhu kuadra nivel botëror. Ka prodhu i kem përzon, ka prodhu i kem përzon.